Përshëndetje të ndërruar shikues, jeni sërish në emision në inbox të debativ në Lajm TV. Zgjedhjet parlamentare janë mbajtur para një muaje e tepër, kurse sinjale për të i kalim të krizës e cila ju parapriu këtyre zgjedhjeve ende nuk kemi. Nuk kemi marrëveshje për formimin e qeverisë së re, ndërkaq që kuvendi mezi ka mbajtur një gjysmë mbledhje konstituive. Për të biseduar lidhur me aktualitetin politik, si dhe me rreth mundësive për të kalim të kësaj krize, sot kemi mysafir kryetarin e lëvizjes Besa Bilal Kasami. Mirë se erdhe, zotri Kasami. Mirë se erdhe, faleminderit. Bashkë me mua këtu do të jenë edhe profesori universitar Sefer Tahiri. Mirë se erdhe. Mirë se gjetë. Si dhe politologu Gjeni Sulemani. Faleminderit që pranuat të plisën. Zotri Kasami, po filloj me ju. Lëvizja Besa doli si, në fakt, koalicioni Rilindja me Besë doli si koalicion fitues në taborin opozitar shqiptar në zgjedhjet e 11-dhjetorit. Mirë po, në opinion është krijuar përshtypje se pas këtij suksesi që arritët jeni pasivizuar dhe nuk jeni aktiv në zhvillimet politike pas këtyre zgjedhjeve. Cilat janë shkaqet? Po, tash, pas zgjedhjeve, ajo që ne fillimisht bëm, ishte një analizë e gjithë përfshirëse e rezultatit zgjedhor dhe aktiviteteve, angazhimeve dhe veprimeve të ndërmara si Lëvizje Besë apo Koalicion Rilindje me Besë, dhe para disa ditëve ne këtë raport, këtë analizë e dorëzuam edhe në Këshillin Qendror, një analizë që në një farë mënire parashtronë rezultatin në kuadrë të aktivitetet vetone dhe rethanave politike. Por, nuk do të kësha thanë se kemi tjene dhe aqë pasiv shkaku që nëse shohim, nëse përcjelim në vëzhdimësi skenën politike, veçanërisht në kampin shqiptarë, Lëvizja Besa është ajo e cila po përcjell në vazhdimësi aktivitetet dhe po reagon për situatën cilën gjendemi. Ne kemi pasur edhe takime të ndryshme me subjekte politike dhe shqiptare dhe meqedonase. Ekziston përshtypja se ju mungon iniciativa, pse për shembull nuk keni iniciuar një takim të partive shqiptare opozitare që dolën si kamp fitues në këto zgjedhje. Situata është pak sa e ndërlikuar, duke pasur parasysh që në kampin politik shqiptar kemi një subjekt politik, siç është bëdi, të cilin ne vlerësojmë se është bashkëfajtor për atë në të cilën gjenden shqiptarët e Maqedonisë sot dhe në të cilën gjendet Maqedonia si shtet. Por gjithsesi ne kemi qenë aktiv edhe në këtë drejtim, por nuk duam që të japim themi sinjalet gabuara në drejtim të asaj që ne si parti opozitare të themi, apo si parti tani përshkak se ne nuk është formu qeveria, si parti me qëndrim apo me orientim opozitar, sepse vlerësojmë që rezultati zgjedhor në imponon një pozicionim të tillë. Nuk duam të japim sinjale të gabuara se ne jemi të interesuar që të jemi pjesë e kalkulimeve qeverisë, që mos të japim edhe njëherë alibi Bashkimi Demokratik për integrim ashtu si ndodhi në 2006-2008, kur ajo u fut në fakt në 2008 pa ndonjë marrëveshje në interes të shqiptarëve në koalicion, me arsyetimin se partia tjetër ishte gati dhe priste gati për të futur në qeveri. Në këtë drejtim, ne kemi qenë të kujdesshëm edhe pse kishte një takim, një vizit kryetarit të LSDM-s në zyrat e Lëvizjes Besa, ne nuk deshëm që kjo të lexohet në publik si një tentim i Lëvizjes Besa që të futet në kalkulimet qeverisë, por si dhe qoftë vlerësoj se ne jemi aktiv edhe përmes asaj që sot për herë të parë, më thonë, që pas pavarësimit të Maqedonisë 25 vite të sistemit, themi, demokratik, ne kemi një deklarat të përbashkët të subjekteve politike shqiptare këtu në Maqedoni, edhe pse nuk ishtë një iniciativë drejt për drejt e Lëvizjes Besa, por mund të jem edhe subjektiv në këtë drejtim, po vlerësoj kontributin e Lëvizjes Besa në nënshkrimin e kësaj deklarate. Profesor Tahiri, si mendoni ju, është
aktive besa pas zgjedhjeve konform përgjegjësisë që ja kanë dhënë qytetarët apo mundej të jetë edhe më aktive? Lëvizja Besa ka arritur një rezultat i cili është rezultat për një parti politike të re, i cili mund thuhet se ndoshta edhe ishte i papritur, pavarësisht që anketat e shumëta e nxirrnin Lëvizjen Besa herë si të tretën, herë si të dytën, por në përgjithësi mendoj që rezultati i Lëvizjes Besa dhe rezultati edhe i Lidhjes Socialdemokrate flas për kampin etnik shqiptar, pra flas për votuesit shqiptar, e la nën hije fitoren e Piros, Bashkimit Demokratik për Integrim, sepse një parti e cila del në skenën politike dhe arrin një rezultat për 57.000 votave është një rezultat të i cili mund themi se ishte i papritur, ose në anën tjetër nëse flasim në aspektin apo në dimensionin politik, ishte një rezultat i cili tregon se megjithatë shqiptarët din të vlerësojnë demokracinë dhe janë koshient në kuptimin e votimit, sepse vetë votimi i këtill tregon që në një farë mënyre BD-s ju ndërpre hovi apo ju ndërpre ajo krenari të cilën e kishte kjo parti, dhe shpesh edhe në debate edhe me ne analistët në thoshin që neve na do populli, ne kemi marrë 153.000 vota, çka doni ju, populli ndoni se nuk mundën të thirrën. Por, jo, rezultatet janë këto që janë, dhe 57.000 votat e Lëvizjes Besa, karshi 86.000 votave të Bashkimit Demokratik për Integrim, tregojnë që me gjitha të bëhet fjalë për një subjekt i cili po etablohet në skenën politikë. Çështja tjetër është pastaj çështja e angazhimit konkret dhe në një farë mënyre konsistencës politike. Deklarimi i Zotit Kasami pas takimit që ka pasur me ambasadorin Norvegjes, mendoj se ka qenë deklarim i shpejtuar, ndoshta një deklarim i cili është bërë me qëllime të mira, megjithatë mendoj se ka qenë i shpejtuar. Gjithë këto vite, ne të gjithë, shoqëria civile, opozita shqiptare, opozita maqedonase, sektori jo qeveritar, po angazhohet mediat, kritikët e pushtetit, po angazhohen që në Maqedoni të ndodh ndryshimi. Dhe deklarimi i Zotit Kasami për qeveri të zgjeruar politike, në cilën do të merrte pjesë edhe VMRO dhe PMN-ja, dhe me pas qëndrimet se Besa nuk është e gatshme të bisedojmë me VMRO dhe PMN-jen, dhe në anën tjetër deklarimet se ne nuk ulemi në një tavolin të përbashkët me njerës të cilët janë të dyshuar për krime, për vepra të jashtëligjshme, si që është vetë Zoti Ahmeti me rastin e Telekomit, për shkak se prokuroria speciale po e shqyrton këtë rast, dhe më pas ulja në Tiranë, tregojnë për, unë e kuptoj realitetin politik, sepse ky realitet është i tillë. Megjithatë, unë konsideroj se ka pasur një jo konsistencë apo një veprim i cili mund tjetë, mund të quaj më butë veprim jo konsekuent politik. Mendoj që Lëvizja Besa duhet kishte pas zgjedhjeve, me rezultatin e arritur, me mbështetjen e madhe nga shqiptarët dhe nanën tjetër, edhe do të kisha thënë edhe me mbështetjen e mençur të shqiptarëve, të cilët në një farë mënyrë i kanë dhënë aq mbështetje sa që të mos në një farë mënyrë të mos mendoj se është kryer procesi i etablimit politik. Mendoj që këto
deklarime dhe veprime, edhe takimi i Zotit Zaev në zyrat e Lëvizjes Besa, unë e di traditën e shqiptarëve që dikush kur vjen në shtëpi ju do t'ja japni, t'ja hapni derën, ai Zaevi dihet për çfarë vjen, megjithatë unë mendoj që bisedimet me të, para se të fillonin bisedimet me mandatarin, ose tani Zoti Kasam mund thotë që ai ka ardhur vetëm për një takim konsultativ, megjithatë ai nuk ka ardhur për t'i parë, për t'i vizituar, për t'i vizituar krerët e Lëvizjes Besë, ose për të biseduar me ta, por që ai ka ardhur për ta bënë qeverinë. Mendoj që edhe ky takim ishte në formën më të butë, do të thoja, i shpejtuar për shkak se ende negociatat politike pra nuk kanë filluar zyrtarisht dhe mendoj që ishte një takim i cili më tepër i shkon, unë e kuptoj, prapë them Zaevin sepse njeriu do të bëhet kryeministër dhe pa numrat e Lëvizjes Besa ai nuk mund të bëhet kryeministër. Megjithatë, mendoj se i shkonin ndëm Lëvizjes Besa. Këto tre momente mendoj që në një farë mënyre kanë treguar se veprimi i kësaj partije politike ka pasur amplituda të gjë që është ndoshta edhe normale për shkak se bëhet fjalë për një subjekt të ri, për një subjekt i cili ndoshta nuk i ka parasysh taktikat, lojrat politike edhe të Zotit Ahmeti, po edhe të liderit të opozitës Maqedonas e Zoran Zaev, sepse edhe në takimin në Tiran, do më thënë, ne pavarësisht që mund themi që deklarata është e mirë, i përmban pikat kryesore të shqiptarve, kërkesat legjitime që janë historike, që janë kërkesa politike edhe natyrore, sepse çështja e gjuhës së është drejt fundamentale, është drejt natyrore dhe disa çështje tjera do të përfundoj. Këtu takimin Tiranë u mbajt edhe për një arsye. Dhe ne duhet ta themi hapur, Zoti Kasami duhet ta thotë hapur që ai takim midis tjera është shpëton Ali Ahmetin dhe e vë në pozicionin e liderit kryesor të shqiptarëve cili pati një iniciative, cila i dështojnë Shkup dhe miqt nga Tirana, Edi Rama, Ilir Meta, i tjetri, Hashim Thaçi dhe shumë Hashim atjerë, e solën Ali Ahmetin në një pozit të tillë që të tregohet me gjithë rezultatin që ka 86.000 vota, nuk janë pak, por nuk janë votat të cilat e determinojnë atën si lider vendimtar politik për të udhëhequr procesin politik të shqiptarët. Shkoj me Gjenisin fillimisht, pastaj do t'ja japim mundësinë edhe Zotri Kasamit që të përgjigjet ndaj këtyre vërejtjeve. Gjenis, si është vlerësimi juaj për zhvillimet pas zgjedhore në Maqedoni, me theks të veçantë pasi mysafir kemi kryetarin e Lëvizjes Besa, me theks të veçantë në hapat që i ka marrë Lëvizja Besa pas zgjedhjeve. Unë vlerësoj se rezultati i ngushtë që doli nga zgjedhjet e 11 dhjetorit krijon vështirësi në krijimin e bisedimeve pas zgjedhore rreth me fokus rreth formimit të qeverisë së Republikës së Maqedonisë. Do të kisha të requr disa segmente të cilat e determinojnë dhe ndikojnë në vështirësimin e gjithë këtij procesi. Është platforma e partive politike shqiptare, e cila tani më është edhe publike. E dyta është mosgatishmëria e partive politike maqedonase, VMRO dhe LSDM, që ti hapin dyert për platformën e publikuar nga partitë politike shqiptare. Dhe një element tjetër që sipas meje është më i rëndësishmi, se elita politike në Maqedoni, përfshirë këtu edhe bllokun shqiptar dhe atë maqedonas, që e krijoi krizën tani më të famshme politike, në doli të jetë edhe pas zgjedhjeve e njëjta. Do të thotë u legjitimua e njëjta ajo strukturë, e njëjta ajo elitë politike e cila ishte para zgjedhjeve dhe ishte faktori numër 1 për thellimin e saj, e cila zgjati 2 e më shumë viteve. Befasia e këndshme e këtyre zgjedhjeve, nga ana tjetër, ishte dalja publike e dy subjekteve të reja politike shqiptare,
Lëvizja Besa dhe Alianca për Shqiptarët, të cilët i dhanë një frymë më demokratike dhe më polarizuese skenës politike shqiptare, ndërkaq tek bloku Maqedonas jemi dëshmitar se elita politike mbetet e njëjta. Dhe tani kur e dim se një VMRO DPMNE në krye me Nikola Gruevskin dhe një LSDM me Zoran Zaevin ishin kyçe për krijimin e krizës para zgjedhjeve të 11 dhjetorit, gjithë kjo e pamundson dhe e vështirëson një frymë tani demokratike e cila do të krijon të hapësirë që partitë e reja, si Lëvizja Besa dhe Alianca për Shqiptarët, përfshirë këtu edhe parti tjera më të vjetra shqiptare, si BDI-ja dhe PDSH-ja, të kenë mundësinë dhe të gjenë një gjuhë të përbashkët me cilën do prej këtyre partive politike maqedonase. VMRO DPMNE-ja deri më tani ka qenë publikisht kundër dy pikave kyçe të cilat dolën nga platforma, të cilën besoj se edhe Lëvizja Besa tani më e përkra, ndërka që në gjithë këtë kaos, do ta kisha quajtur politik, e arsyetojnë ndoshta edhe pasivizimin edhe të Lëvizjes Besa edhe të Aleancës për Shqiptarët. Sepse pavarësisht numrave... Formimi qeveris, kurse opozita shqiptare ndë pret kohën që të aktivizohet, ose ndërmarë iniciativa. Shikuar, mendoj se nuk duhet bëjmë krasimin e elektoratit me anë të numrave, sepse tani kemi ullëse në kuvend. Ato numra tani më janë transformuar në ullëse. Dhe Bashkimi Demokratik për Integrim numron në 10 ullëse në kuvend. Dhe në raport me parti tjera opozitare është biçëm për para. Do të kemi 10, 5... 20.000 votave në krasi me opozitën. Po, nëse ama tash, kur formujem qeverin, ne nuk formujem shumicën parlamentare me numrin e votuesve, por me numrin e deputete. Kështu që prandaj i jepet edhe ky privilegj Bashkimit Demokratik për Integrim. Prandaj edhe i u dha ky privilegj Bashkimit Demokratik për Integrim, që sipas me është legjitim, që ajo të thirrë e para një tryezë të përbashkët, ku do të përfshiheshin edhe partitë tjera që dolën nga zgjedhjet e 11 dhjetorit. Dhe mendoj, unë jam idhëtari asaj, e kam shprehur këtë edhe publikisht me anë të një kolumne timen, se Lëvizja Besa gabimin e parë bëri që nuk ul me një tryezë të përbashkët në Shkup me Bashkimin Demokratik për Integrim. Unë mendoj, tjem më i sakt, paragjikoj, se në qoftë se Lëvizja Besa do të ishte në atakim, nuk do të kishte ndodhur një tryezë e përbashkët në Tiranë apo Prishtinë. Dhe, si tha dhe profesori, nuk do ju kishim dhënë në raste ashimave të vendosin për neve, duke pasur parasysh se sa ashimat dhe ramat janë të gatshëm që të bëjnë për politikën të cilën e përfaqësojnë direkt në shtetet e tyre. Prandaj vlerësoj se partitë politike të dalura të reja nga zgjedhjet, Lëvizja Besa dhe Alianca për Shqiptarët është dashur të jenë aktiv në ato momente, dhe unë jam i thtari asoj që është dashur të ulen, dhe nga ai takim, edhe në që se do të kishin hasur pasaj në mos pajtime, në presin e parë që do të kishin mbajtur, do të kishin folur qartë se për këtë pik janë bashk të tre partit, dhe për të pika tjera nuk janë bashk. Dhe aty do të kishim fituar një pasyur ndryshe. Unë nuk mendoj se ullja në një tryezë me Bashkimin Demokratik për Integrim do të legjitimon të politikën e deri tanishme të saj. Sepse zgjedhjet... Mirë, për vetë qëndrimi i kryetarit BDI-së Ali Ahmeti ishte bahuni bashk gjithë kundër BDI-së. Pastaj qëndrim që nuk e dëgjojmë tash pas zgjedhjeve. Mendoj se në politikë, sidomos kur kemi gara si zgjedhjet, numrat ndryshojnë pasaj retorikën e tyre. Dhe prandaj, mendoj se shembul asgjë nuk do të
shpëton aliametin nga ajo që ka bërë brenda këtyre 15 viteve. Dola në skenë partive të reja, fitoria e fitimi i deputetëve aq sa kanë fituar, dëshmon se ata vetë po etablojnë strukturat e tyre dhe un jam i sigurt duke i pasur parasysh numrat që kanë dalë në për qytete të ndryshme, tash me 11 dhjetor i u dha një goditje Bashkimi Demokratik për Integrim dhe deri në zgjedhjet e ardhshme, jo ato parlamentare, por deri te zgjedhjet lokale, mendoj se do ta merr edhe knockdownin final Bashkimi Demokratik për Integrim. Zotri Kasami, nëse mundet më shkurt këtyre vërejtjeve të ju përgjigjen. Qëndrimi Lëvizës Besa ka qenë parimor pas zgjedhjeve, kërshi zhvillimeve cilat kanë qenë. Ne në takimin e partë të kryesisë qendrore kemi vendosur disa parime për ato se cila do të jenë veprimet tona pas zgjedhjeve. Një ndër ato parime bazë ka qenë që ne nuk jemi të gatshëm të bisedojmë për kombinatorika qeverisë me njerëz të cilët janë të inkriminuar. Dhe këtu përfshin të gjithë ata të cilët kanë qenë bartës të funksioneve publike, veçanërisht në 10 vjeçarin e fundit, bartës të funksioneve publike të cilët vinë nga BD dhe VMRO. Dhe besoj se këtu qëndrimi jonë ka qenë parimor, ne nuk jemi të gatshëm të bisedojmë për kombinaturika qeverisë as me Nikola Gurevski dhe as me Ali Ahmetin. Dhe ne vlerësojmë se tek kampi shqiptar Ali Ahmeti më nuk e ka legitimitetin që të thirët në emër të leadershipit të shqiptarve të Maqedonisë dhe të organizoj dhe të bartë procese politike në interes të shqiptarve. Prandaj ne e kemi thane dhe këtë, më thanë qëndrim parimor joni, ose ne nuk do të pranojmë asë një ftesë nga Nikola Gurevski për të bërë qeveri, për njëjtën kohë nuk do të pranojmë të do një inisiativ. Mes kryetarit LSD-më Zoran Zaev dhe kryetarit BDI-së Ali Ahmeti. Për derisa Zaev takohet me Ali Ahmetin, pse ju mendoni se opozita shqiptare nuk duhet takohet me Gurevski? Sepse nëse kemi pasur një regjim gjatë këtyre 8-9 viteve, gjë me cilën pajtohet pjesa më e madhe e opinionit, pjesa e atij regjimi ka qenë edhe VMRO-ja edhe BDI-ja. Mendoni se nuk dua të vlerësoj veprimet e partive politike të tjera. Qëndrim parimor joni është ky që ne nuk pranojmë ftesë për koalicion qeverisës nga një mandatar i cili ka rast të hapur nga përkryja publike speciale. E dyta, ne nuk pranojmë asnjë lloj iniciative për bashkërëndim të aktiviteteve cila vinë nga Bashkimi Demokratik për Integrim, derisa këto dy subjekte politike kanë këtë leadership. Dhe sa i përket takimit të Tiranës, unë vlerësoj se Ali Ahmeti ndoshta edhe i arriti qëllimi që të them me lojrat e ty që të defokusoj opinionin nga realiteti cili ishte. Besoj se opinioni e ka parosisht që shumë herët para zgjedhjeve kryeministri Rama pati një iniciativ ku takuam të gjithë kryetarët e partive politike shqiptare në Pogradesë të Shqipërisë dhe që atëherë kishte një iniciativ që të dalim me një deklaratë të përbashkët dhe ishte kjo para zgjedhjeve dhe besoj se po të kishte pranuar Ali Ahmeti që një deklaratë e tillë të jetë e përbashkët dhe të dilet në emër të gjithë subjekteve politike, besoj se shqiptarët do të kishin fituar më shumë. Ishte ngjashme ajo deklaratë. Mirë po, duke pasur parasysh atëherë Ali Ahmeti kishte 20 deputet, kishte 153.000 vota. Qasja e tij qarshi institucioneve të Shqipërisë, siç ishte kryeministri, kryetari i parlamentit dhe ministri i punëve të jashtme, të cilët ishin zyrtarisht organizator të atij takimi, ishte shumë e ulët. Por më njëherë pas zgjedhjeve, duke u bazuar në rezultatin zgjedhor dhe debaklin të cilin e pësoi BDI, pati një ftesë të dytë nga kryeministri Rama që tani më pas zgjedhjeve partitë shqiptare të ulen dhe të bashkëpunojnë aktivitetet e tyre. Ne dim që Ali Ahmeti edhe këtë nuk e pranoi si të tillë, nuk shkoi atë ditë ku ishin edhe partitë tjera në takimin e kryeministrit të Shqipërisë, pa i me një dy ditë vonesë organizoi një agjend të vetën, vizitoi Shqipërinë, vizitoi edhe institucione tjera të shtetit shqiptar, mes të cilave edhe kryeministrin. Dhe në ndërkohë për të defokusuar opinionin, ai thiri një takim këtu në Shkup dhe e shiti në publik si një iniciativë të tij
bashkërëndimin e aktiviteteve të partive shqiptare, të cilës ne nuk ju përgjigjëm, dhe pas asaj ndodhi takimi i tret në Tiran, apo në Shqipëri, i dyti në Tiran, në të cilin ne u pajtuam për një deklaratë të përbashkët si një deklaratë e gjithë subjekteve partive politike këtu në Maqedoni. Prandaj, vlerësoj se në këtë drejtim, Lëvizja Besa ka qenë konsistente sa i përket qasjes karshi atyre të cilët e prunë Maqedoni në këtë krisë dhe të cilët shqiptarët i prunë në këtë pozitë nën çmuese. Ne kemi thënë dhe po vazhdojmë të jemi konsistent në këtë drejtim që me Alia Metin dhe Nikola Gurevski nuk jemi të gatshëm të bashkëvrisim. Dhe sa i përket një koalicionit të zgjeruar, unë vlerësoj se nëse dështon kombinatorika për një qeveri politike, qoftë ajo VMRO BDI, edhe ndonjë subjekt tjetër ose LSDM BDI, detyrimisht do duhet të vinë një koalicion me bazë të zgjeruar, por ky koalicion detyrimisht duhet të jetë një koalicion për një qeveri reformatore, një qeveri e cila mbi të gjitha do duhet të respektoj punën e Prokurisë Publike Speciale apo vazhdimin pa pengesa të aktiviteteve të Prokurisë Publike Speciale që nënkupton që në këtë qeveri të zgjeruar nuk do të mundet, s'pa ku ne nuk do të jemi pjesë atyre kombinatorikave ku do të jetë Nikola Gurevski apo Alia Meta apo të tjerë, të cilët janë fajtorët kryesor që Maqedonia në këtë situatë. Më thënë, qeveri e zgjeruar apo qeveri, si do qoftë ajo të jetë teknik apo qeveri me ekspert si bartës të asaj qeverie, ne do të përkrajmë vetëm nëse ajo qeveri angazhohet që çështja shqiptare të rikthehet në binar, angazhohet që Prokuroria Publike Speciale të pastroj me kriminalizimin e shoqërisë këtu në Maqedoni dhe Maqedonia njëherë për gjithmonë të rikthehet integrimit të asaj rrugtimit të asaj euroatlantik, një ndër vendimet të cilat mund të merren nga një qeveri e tillë dhe besoj se është formati më, them, i real që të marrë një vendim të tillë, është çështja zgjidhja çështjes së emrit të Maqedonisë dhe me automatizëm Maqedonia bëhet pjesë e NATO-s mbas të vendimit të Bukureshtit të ndihmuar nga NATO dhe rikthehet realisht në rrugtimin e saj të integrimit në Bashkimin Evropian. Prandaj vlerësoj se gjithë këto veprime të Lëvizjes Besa ndoshta nuk kanë qenë as agresive, ti them, si kanë qenë para zgjedhjeve, por duke pasur parasysh realitetin politik, konstelacionet e forcave politike këtu në Maqedoninë, jemi munduar që të jemi aktiv, por të jemi të kujdesshëm edhe mos marrim ndonjë hap të përshpejtuar i cili do të lexohej gabimisht nga opinioni dhe do të keq trajtohej apo më do të publikohej apo do të nga Bashkimi Demokratik për Integrim si një hap që ja edhe Lëvizja Besa po vrapon që të futet në një kombinatorik qeverisë. Cilin është qëndrimi juaj lidhur me mundësin që... Vetëm një ndërhyrje vogël, që ta sjarën për opinionin publik. Do më thonë, kjo që thonë ju, e vë Lëvizjen Besa në pozicionin e opozitës. Për shkak se, në cilin do kombinatorik, Ali Ahmeti dhe tjetë pjesë e qeverisë. Jo si zëvendëskryeministër, jo si ministër, por si përfaqësuesi kryesor i subjektit politik, sepse dihet se si do tjetë menaxhimi i partisë politike shqiptare cila merë pjesë në qeveri. A nënkupton kjo që nëse Zoran Zaev për shembull arrin një marrëveshje me Ali Ahmetin, me BDI-n për të bërë qeveri, a nënkupton kjo që pjesëmarja e Ali Ahmetit si përfaqësuesi, prapë po them, si lideri i atij subjekti në atë qeveri, Besën e largon nga pushteti. E njëjta vlen edhe për qeverinë e zgjeruar, sepse numrat e diktojnë dëshëm, zdeshëm, pavarësisht se çfarë mendimi kemi, numrat e diktojnë që BDI-ja të jetë pjesëmarrëse në qeveri. As LSDM, as VMRO nuk mund ta. Si do filleshit në situata të tillë? Pozicioni që e Lëvizjes Besa është nuk bashkëqeverisë me njerëz të inkriminuar. Dhe kjo nënkupton që në atë qeveri nuk do të pranojmë fillimisht të jetë asnjë person i cili ndaj të cilit ka të hapur procedurë
Prokuroria Publike Speciale. Apo ndaj të cilit në ndërkohë mund të hap procedurë të tillë sepse ne dimë se Prokuroria Publike ende nuk i ka përpunuar as 10-15% të lëndëve materialeve të cilat i ka. Dhe këtu, do të thonë kjo qasje është edhe karshi vëmëros edhe karshi BD-s, po edhe ndonjë person, personaliteti e funksionarit të tillë të LSDM-s. Dhe kjo në kupton edhe qeveri politike dhe qeveri të zgjeruar. Do të thonë ne nuk futemi në një qeveri ku do të ketë persona të tillë. Etash poste ministrore poste qeverisë. Etash sa i përket në një qeveri të tillë, ku Ali Ahmeti do jetë kryetar i partisë e cila më parë ka pasur këto njerëz ose do ti u thëj Ali Ahmeti është kryetari i Bashkimit Demokratik për Integrim dhe ai vendimet të cilat mund t'i marrë në partinë e vet është diçka tjetër, vendimet të cilat merren në qeveri si institucion shtetëror janë diçka tjetër dhe natë qeveri do të kontribuat, nëse kërkohet kontributi i Lëvizjes Besa, do të jetë kontribut në kuadër të qeverisë, dhe jo në kuadër të partive politike dhe mbi të gjitha vlerësoj se një qeveri e tillë ku do të kishtë marë pjesë Lëvizja Besa si një qeveri me bazë të zgjeruar, apo për krahje një qeveri e politike nënkupton realizimin një programi qeveritar. Ku ndikimi politik i partisë politike do të jetë minimal apo i liderit politik do të jetë minimal. Flasim për një realitet ku do të thirret edhe do të kërkohet për krahje e Lëvizjes Besa. Përndryshe ne dimë se si kanë funksionuar dhe si funksionojnë qeveritë deri tani ku vendimet kryesore prap merren me një telefonat nga liderët e partive cilët e bëjnë qeverin. Por ne me statutë ka që ai zgjedh ministrë. Me statutë zgjedhja, zgjedhja ministrave është diçka tjetër, po funksionimi i ministrave në kuadër të qeverisë është diçka tjetër. Nëse kërkohet kontributi Lëvizjes Besa në një qeveri të tillë, të zgjeruar, ajo qeveri duhet të dalë si rezultat i një marrëveshje paraprake të subjekteve politike parlamentare, një qeveri e cila do të ketë një program, jo politik, po një program të rikthimit të Maqedonisë në një rrugtim të saj euroatlantik apo një qeveri reformatore. Një qeveri e cila do të respektoj dhe do të përkra pa rezerva punën e prokurisë publike speciale për dekriminalizimin e shoqërisë në Maqedoni. Sa i përket një qeveri politike në koalicion të LSDM-s dhe BD-s, edhe këtu qëndroni njëti parimi Lëvizjes Besa. Ne nuk jemi të gatshëm që të marim pjesë në një qeverisje të tillë me Ali Ahmetin. Apo, më thonë, me ministrat të cilat ai do t'i delegojt. Por, jemi të gatshëm që të ulemi të bisedojmë për përkrahje të një qeverie reformatore, në të cilën do të këshin bërë LSDM, BD dhe subjekte tjera, nëse kushti kryesor është funksionimi pa pengese i prokurisë publike speciale, zgjidhje çështjes së gjuhës shqipe dhe pikave të tjera të cilat janë në deklaratën e përbashkët. Por nuk jemi të interesuar të bashkëqeverisim me BD-in dhe me VMRO. Zotë Rikasami, pse jeni aq optimist për një qeveri reformuese? Jemi dëshmitar se kaluam një qeveri teknike, që është mos them e ngjashme sinonime me këtë që ju e proklamoni. Jo funksionale. Po, prandaj, duke pasur parasysh si funksionoi kjo e para, edhe pse kishte agendë teknike, ministrat e saj më tepër kanë apliku programet politike dhe retorikat partijake, se sa kanë bërë punë teknike për të siguruar zgjedhje fair dhe demokratike. Ne hasëm shumë probleme gjatë zgjedhjeve, hasëm probleme të shumë të adhe tek KSZ-ja, asën probleme të shumë të adhe tek aplikimi i marveshjes së përgjinës, marveshjet të cilën duhej të aplikon të po kjo qeveri reformatore, apo teknike, si të doni mund të quajmë. Prandaj, du më te për të ashqeloni këtë qështjen e optimizmit të Lëvizjes Besa për një qeveri tjetër teknike, duke pasur parasysh edhe atë që thash në fillim se protagonistët numër 1 të krizës politike i kemi të njëjtit. 90% janë të njëjtit. Si mund, çka mund t'ju bind juve se shembull në qoftë ka dështuar një Nikola Gruevski, do të jetë më perspektiv një Ilja Dimovski për shembull. Do të kemi parasysh që qeveria e cila ishte para zgjedhjeve ishte një qeveri
për organizim të zgjedhjeve. Dhe edhe pse ne jemi më të dëmtuarit nga ky proces zgjedhor, duke ditur që ne nuk ishim pjesë as e kombinatorikave të asaj qeverie teknike, por as e pjesë e, në më thonë, organizimit të zgjedhjeve si pjesë e procesit zgjedhor që nga Komisioni Qendror Zgjedhor, kur e pam se me vendim politik të Komisioni Qendror Zgjedhor Lëvizjes Besë ju mor një deputet në zonën 2 dhe ju dha VMRO-s, ne vlerësojmë se po të kishte një qeveri politike, VMRO, BDT, që organizonte zgjedhjet, rezultati zgjedhor do të ishte diametralisht tjetër, mos themi se ndoshta do të kishin rezultat edhe më të thellë, fitore më të thellë këto se i kishin 2014. Prandaj vlerësoj se kjo qeveri e cila i organizoi zgjedhjet i arriti në një mas të madhe të realizoi qëllimin e saj që të mos i lejoj VMRO-s dhe BDI-s të keq themi të menaxhoj, po të ndryshoj rezultatin zgjedhor, apo deformoj rezultatin zgjedhor, se sve dim në 2014 se çfarë ndodhi me një qeveri i cile organizoj ato zgjedhje. Tjetër që është me rëndësi që ajo qeveri doli si rezultati një marveshje, marveshje së përgjinës, dhe prap një qeveri e tilë duhet të dalë si një rezultati një marveshje të re. Por, jemi të vetëdijshëm që marveshje të tilë në Macedoni asnjëherë nuk kanë ndodhur me nga, dhe më thonë, si rezultat, si reflektim i forceve politike këtu në Macedoni. Gjithmonë kanë qenë si presion i faktorit të jashtëm. Prandaj vlerësoj se në pamundësi të formatimit të një qeverie politike, qoftë VMRO me BDI-n, apo qoftë LSDM me BDI-n, detyrimisht do duhet të them kyçet më drejt për drejt faktorin ndërkombëtar, kur e kam këtu fjalën, kam fjalën për Bashkimin Evropian, për Shtetet Bashkimit Evropian dhe të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, dhe vlerësoj se kjo qeveri e cila do të dalë si rezultati kësaj marrëveshje, do të ketë pikat të caktuara të cilat do duhet të implementojnë një afat të caktuar. Për momentin nuk ka, sepse nuk e shoh edhe të nevojshme të ketë, sepse ende vazhdojnë afatet ligjore për formatimin e një qeverie politike. Afatet të cilat është i shfrytzuar për momentin Nikola Gruevski, besoj se me përvojën të cilën e kemi në këto 25 vite duhet të vazhdoj me Zoran Zaevin, i cili është gjithashtu do të ketë një mundësi. Ka ndodhur brenda kësaj periudhe ndonjë kontakt ose tentim për kontakt mes VMRO-s dhe Lëvizjes Besa? Jo, ne kemi thënë publikisht që ne nuk do të pranonim një ofertë për bashkëqeverisje nga Nikola Gruevski, sepse ai edhe formalisht është i më thonë kundat aty kanë hapur procedurë prokuroria publike speciale. Zotri Kasami, ti kthemi një temë tash është pak sa e vjetër, mirë po sërish u paraqit në opinion, tema e bashkëpunimit të partive opozitare shqiptare në Macedoni. Ju kanë akuzuar edhe më herët, ju akuzuan edhe tash me rastin e qëndrimit të zotit William Voker, ambasadorit Voker në Macedoni, se ju bëni obstruksionin ndaj bashkëpunimit dhe takimeve opozitare. Cila është përgjigja juaj? Tash nuk do të kisha dashur të rikthehem temës së bashkëpunimit opozitar para zgjedhor, sepse vetë rezultati zgjedhor diktoi se realisht forcat politike janë këto që janë dhe votuesit e vlerësuan, më thonë, veprimet e partive politike dhe ajo që kërkohi me ngulm para zgjedhjeve nga partitë opozitare që ndarja, më thonë, të jetë një e tret apo në ato tre subjekte politike 33% apo 1/3 e listave votuesu pasi nuk është ashtu dhe është një realitet krejt tjetër kur tre subjekte politike dolen me tre deputet dhe Lëvizja Besa bashkë me RDK-n dolen me 5 deputet dhe me dikun të 60.000 vota. Jam paraqitur deri tash. Por vlerësoj se tani pas zgjedhjeve kemi një situatë pak më të qartë politike dhe që nga momenti kur do të definohet çështja e formatimit të qeverisë, unë do të jemi gatshëm që konform atij realitetit të bëjmë veprimet e radhës për bashkërendim të aktiviteteve tona në të ardhen konform asaj se si do të vi formatimi i qeverisë. Sa i përket ambasadorit të nderuar Walker, vlerësoj se edhe kjo ishtë një iniciativ nga një aktivist partijak i cili vlerësoj me tendencë organizoj një takim të tillë këtu në Shkup që të vendoj para aktit të kryer Lëvizjen Besa
që të thej atë parim të cilin e kemi vënduar, se nuk do të kishim dashur që të ulemi të bisedojmë për tema politika apo të bashkëpunimit të partive opozitare në një tavolinë me Ali Ahmetin apo edhe subjektet tjera politike, këtu duke pasur parasysh gjithashtu edhe atë që ne vlerësojmë, se tani më çështja e bashkëpunimit partive politike është, them, konsumuar dhe tani më kemi një deklaratë të përbashkët. Tani duhet veprimet të vazhdojnë në drejtim të materializimit të kësaj deklarate në një marrëveshje qeverisë, marrëveshje e cila të gjithë këto pika do t'i transformonte në një program qeveritar dhe të nisë dal nga dal realizimi i këtyre pikave. Çdo bisedë më tutje për bashkëpunim të partive politike këtu në Maqedoni vlerësoj se është në dëm të realizimit të kësaj deklarate apo të pikave të cilat janë në këtë deklaratë. Ne me gjithë qejf do të kishim pranuar që zoti Walker të na vizitojë në zyrat tona apo të bëjmë një takim me atë për shkak se vlerësojmë kontributin e tij për çështjen kombëtare, por ne nuk do të kishim pranuar që edhe zoti Walker të politizohet edhe prezenca e tij këtu të keq përdoret për interesa partiale. Zotër Kasami, a keni ju ndonjë plan apo ndonjë ide se si mund të i kalohet kjo krize komplikuar dhe cili është varianti i preferuar për lëvizjes Besa për të i kalim të krizës? Se, në mund të plëcoj... Po, pas taj do t'i këthejmë të sepit. Ja, të plëcoj pyetjen tënde që Zoti Kasamit mund të përgjigjet dhe në fakt të kuasqarojmë shqiptarëve pozicionet e lëvizjes Besa. Si pas kësa që e ligjeroni ju si koncept politik, del që varianti, më përmisoni nëse kam gabim, varianti më i preferuar i lëvizjes Besa është qeveria e gjerë. Qeveria e gjerë e dim se mund të krijohet për një afat të caktuar dhe mund të ketë mandat teknik apo mandat të ushtrimit të kompetencave deri në zgjedhjet të reja. A nuk do të ishte më mirë për shembull të insistohet në një qeveri politike, normalisht duke përjashtuar VMRO dhe VMN-n, dhe duke marrë për sipër kjo qeveri politike, pra mandatari për formimin e kësaj qeverie që do të ishte zonën Zaev, deklaratën e përbashkët të partive politike shqiptare, pra për të zbatuar atën. Kjo është e para dhe e dyta ajo që është me rëndësi dhe mendoj se do të sqarohet edhe votuesve tuaj sepse ka shumë amendësime. Nëse arrihet një marrëveshje për shembull për formimin e qeverisë midis LSDM-s dhe BDI-s, numrat nuk i kanë për të formuar qeveri. A do të kishit përkrahur një qeveri të tillë e cila do ta ketë program qeveritar deklaratën e përbashkët. Domethënë deputetët ato do ta votonin këtë qeveri të paketit. Ne vlerësojmë që realiteti politik është i tillë që qeveria më e mundur është qeveria VMRO-BDI, sepse i kanë numrat dhe kanë bashkëqeverisur Maqedoninë 10 vitet e fundit. Një qeveri të tillë ne nuk do të kishim përkrahur si lëvizje Besa, por nëse edhe kjo qeveri ingren pikat të cilat janë në këtë platformë, realizon, nisë realizimin, duke nisur nga çështje gjuhës dhe pikave tjera, nëse ata janë të artikuluara në interes të shqiptarve, në parlament, me deputetët tanë, ne do të kishim përkrahur edhe këto iniciativa të një qeverie të tillë. Qeveria tjetër, kombinimi tjetër i mundshëm është atë që thatë ju LSDM, BDI, por unë do të kisha shtuar që edhe kjo qeveri ka numrat për të bërë shumica në parlament, sepse edhe Alianca për Shqiptarët në shumëtën e rasteve është treguar me gashme dhe më fleksibile për të bashkëqeverisur me BDI-n dhe LSDM-n. Por, dalimi jonë kërshi kësaj qeverie është në drejtim të asaj që po të angazhohet kjo qeveri për implementimin e kësaj deklarate, ne do të kishim përkrahur në parlament, por ne vazhdojmë që të mos në qëndrimin tonë se nuk duam të bashkëqeverisim me BDI-n. Jemi në një koalicion qeverisës me BDI-n. Sa i përket opsionit të një koalicionit të zgjeruar, ne nuk preferojmë një koalicion të tillë, nuk preferojmë një qeveri me bazë të zgjeruar, por nëse dështon qeveria politike, qoftë ajo VMRO-BDI apo LSDM-BDI, si rezultat, para se të vi
mundësia, tani Zot mundësia e zgjedhjeve të reja, ne vlerësojmë se interferimi faktorit ndërkombëtar do të detyrojë faktorët politik këtu në Maqedoni, forcat politike në një qeveri të zgjeruar, qeveri e cila do të jetë reformatore, qeveri e cila do të ketë gjithqysh një mandat të kufizuar, me program të kufizuar dhe cila do të përgatit shoqërinë këtu në Maqedoni për zgjedhje të reja. Sepse edhe kërkesat e faktorit ndërkombëtar janë në drejtim të formimit të qeverisë politike, jo të qeverisë gjerë. A ka kërkuar zoti Zaev mbështetje për këtë opsion? Në takimin që keni pasur? Është herët, më thonë, në takim ka thjesht është biseduar për pozicionin e lëvizjes Besa vizavit deklaratës së përbashkët dhe këtire qëndrimeve dhe ne ja kemi bërë me dije edhe zotit Zaev edhe të tjerve atë që kemi pas qëndrim publik se dalimi me zotin Gurevski më thonë dhe Zaevin i lëvizjes Besa është në atë që ne në asnjë mënyrë nuk do të kishim përkrahur një qeveri ku do të ishtë e cilën do të bënte Vëmëroja, por do të këshim përkrahur një qeveri që dhe cilën do të bënte Zoran Zaev, por me kusht që ajo qeveri të angazhohet për realizimin e pikave të cilat janë në platforma po në deklaratën e përbashkët. Kolegë Sulemani, në cilësine politologut, nëse mund është një vlerësim t'japish, cila do të ishte zgjidhja më e mirë, rrugdalja më e mirë nga kjo krizë politike, dhe që do të ishte njëkohësisht edhe në interes të shqiptarëve, në interes të realizimit të platformës shqiptare. Partitë politike shqiptare me thekë zveçantë Alianca për Shqiptarë dhe Lëvizja Besa, rilindje me koalicioni rilindje me Bes, arritën që pas zgjedhjeve të 11 dhjetorit ta thynë ignorancën dhe apatinë politike. Këto janë dy determinantat të cilat deri më tani kanë bisunduar në skenën tonë politike shqiptare, me thekë zveçantë. Prandaj, mendoj se provimin e parë partit, në fakt koalicionet e reja, vetëm se e kan te kaluar. Provimi i dytë, si pas meje, për të kaluar provimin, testin e shkencave politike, mendoj se këta që i dhanë frymë skenës politike shqiptare duhen të jenë më tolerant dhe të theksojnë më tepër dialogun politik. Lëvizja Besa, rilindje me Bes, koalicioni dhe Alianca për Shqiptarët, mendoj se duhet të jenë një zëri bashkë dhe të qëndrojnë në asaj platforme të cilën e kanë nënshkruar, por duke jashtuar këtu edhe jojen e madhe Nikola Gruevskit, dhe mendoj se zgjidhja vetme është koalicioni me lidhjen social-demokratit të Maqedonisë. Bazuar këtu edhe në retorikën e lidhjes social-demokratike të Maqedonisë, e cila ka qenë më tepër liberale dhe ka propaganduar aspektin qytetar. Vlerësimi im është se atë që duhet bërë shqiptarët dhe njohësit e rrethanave politike është që më tepër ta proklamojnë atë se kërkesat e shqiptare nuk janë për shtet binacional, janë më tepër për konceptin qytetar, sepse si pas meje koncepti qytetar ngërthen në vete bazën apo themelin e cila si pas meje është lirit politike. Tek lirit politike gjua dhe vend shumë të veçantë dhe zyrtarizimi i gjuhës shqipe nuk do ta kishte bërë Maqedoninë binacionale me retorikë kjo me të cilën mbrohen ata që duan ta sulmojnë faktorin politik shqiptar. Prandaj mendoj se duhet qëndrojnë deri në fund partitë politike shqiptare në kërkesat e tyre, por duke proklamuar këtë që thash më herët mbi konceptin qytetar dhe jo theksimin e asaj se kjo për shqiptarët do të jetë vetëm një hap drejt kantonizimit, federalizimit apo ide tjera të cilat sipas meje më tepër kanë dalur nga megafonët e Vëmëro DPMNE-s për ta minuar platformën politike shqiptare sesa nga vetë partitë politike shqiptare dhe protagonistët e platformës. Kështu që mendoj se ka nisur mbar partitë e reja, i dhanë frymën,
tash duhet vetëm më tepër të jenë inkurajues në deklaratat e tyre dhe në aktivitetet që ju. Shkëndimisht një sqarim. Unë vlerësoj se dhe kjo bazot, edhe në këtë bazot edhe koncepti i redefinimit të Maqedonisë. Nëse flasim për një Maqedoni, një shtet të qëndrueshëm, një shtet i cili nuk do t'i recikloan krizat çdo 10 vjet, duhet të nisë procesi i ridefinimit, një proces i konsultimit të gjërë të elitave shoqërore po atyre politike, për atë se si do të jetë formatimi i këtij shteti. Dhe si rezultat i këtij ridefinimi, Maqedonia ka dy mundësi. Po do të jetë shtet i, nëse mund ta definojmë binacional i shqiptarëve dhe maqedonasve, ku do të ketë një marrëveshje mes shqiptarëve dhe maqedonasve për identitetin e këtij shteti, ose do të jetë një shtet i pastër qytetar. Por çfarë kuptoj me shtet të pastër qytetar, duhet të sqaroj për opinionin. Shtet të pastër qytetar unë kuptoj që të ketë një detnizim të shtetit. Nuk mund shteti Maqedonisë të jetë qytetar derisa gjithë simbolet e këtij shteti dhe gjithë kishtet, gjithë institucionet e këtij shteti identifikohen me etnitetin maqedonas. Dhe kur nuk kuptohet qytetar nuk mund të pranoj në asnjë moment unë si shqiptar të jem maqedonas, sepse identiteti shtetëror i shtetit është identitet maqedonas. Prandaj derisa maqedonasit nuk pranojnë, dhe kjo nis edhe me pikën që është në deklarat, një diskutim i gjerë për simbolet e këtij shteti, siç është flamuri, stema dhe himni i këtij shteti. Nuk mund të jem unë qytetar i Maqedonisë me këtë himn të Maqedonisë, ku më thon është himn mos them pastër national, por është himn edhe nacionalist Maqedonas, apo edhe simbole tjera, apo edhe pronësia mbi këtë shtet. Prandaj do të kisha dashur që çështja e formatimit të këtij shteti apo ridefinimit të këtij shteti të jetë një çështje e cila të diskutohet shumë hapur edhe me palën maqedonase. Ne nuk paragjykojmë se cili do të ishte formatimi i këtij shteti, dhe unë mendoj se duhet njëherë përgjithmonë këtu edhe të pastrojmë me çështjen të cilën maqedonasi gjithmonë ne nxjerrin para fytyrës, federalizimin apo kantonizimin. Janë çështje të cilat nuk kanë të bëjnë me të drejtat e shqiptarëve kolektive. Kantonizimi apo federalizimi është një çështje organizimit territorial të shtetit. Unë besoj se kjo temë, nëse të shqiptarët i fitojnë të drejtat e tyre kolektive si komp i barabart me të drejta dhe përgjegjësi si maqedonasit, ne mund çështjen e organizimit të shtetit ta zgjidhim edhe përmes rritjes së ingerencave të komunave, apo përmes një riformatimi të komunave, dhe të kemi dy nivele të organizimit të shtetit, nivelin qendror edhe nivelin e organizimit lokal. Prandaj vlerësoj se organizimi i Maqedonisë si një shtet do të jetë shteti pastër qytetar, apo do të jetë shtet i bazuar mbi marrëveshjen e komuniteteve këtu në Maqedoni, shqiptarëve, maqedonasve dhe të tjerëve, duhet të jetë si një rezultat i një diskutimi të gjerë, ku bazë do të jetë e drejta themelore, liria e individëve që të ndjehen dhe të deklarohen ashtu siç duan ata. Zotër Kasami, pyetja ime e fundit do të ishte lidhur me zhvillimet brenda lëvizjes Besa. Ju ende nuk e keni mbajtur kongresin e parë të partisë. Kur mund të presim, çka mund të presim, ndryshime në aspektin kadrovik, ndryshime programore, nëse mund të më flisë në rrëth kësajtë që? Vazhdimin e strukturimit të lëvizjes Besa në këtë drejtime përcaktojnë dy elemente shumë të rëndësishme. Fillimisht, jemi në një fazë të rritjes, të ngritjes dhe të ofrimit të shumë individve si në nivelin e çdo nëndege, dege, por edhe individve me autoritet të cilët vlerësojmë si janë të rëndësishëm që të jenë pjesë e këtij koncepti të lëvizjes Besa. Por tjetër që gjithashtu është shumë i rëndësishëm në këtë drejtim është ambienti politik. Derisa kemi situatë të zgjedhjeve permanente, tani kemi zgjedhjet lokale, ende nuk e dim çka do të ndodhë me atë sa do të ketë zgjedhje të reja dhe kur mund të jenë të tilla, ne do të presim që të ketë një ambient pak më të qetë politik, që të ndërmarim hapin organizimit të kongresit, sepse vlerësojmë se jemi një parti serioze dhe vetë procesi organizimit të kongresit nënkupton një periudhë spaku 2-3 muaj që të organizojmë një kongres i cili do të jetë i denjë për vetë pretendimet e lëvizjes Besa si një subjekt serioz. Dhe nëse tani para zgjedhjeve futemi të organizojmë një kongres dhe njëjtën kohë të shkojmë në përgatitje për zgjedhjet lokale, vlerësoj se nuk
do t'jap rezultatin cilin e presim. Prandaj, ne si Lëvizje Besa tani më pas zgjedhjeve bazuar edhe në rezultatin zgjedhor, vazhdojmë me reformatimin, restrukturimin e strukturave tona që nga nën degët, degët aty ku s'kemi pasur struktura, tani më ka interesim shumë më të madh nga shqiptarët e Maqedonisë që të bashkangjiten radhëve tona dhe në këtë drejtim në procesin e strukturimit e vazhdojmë edhe më tutje dhe në moment kur do të shohim se është një ambient më i qetë politik, ne do të marrim edhe vendim për të organizuar kongres. Dështat në lidhem me ato që e sqaruat. Për shtypja takojnë shumë njerës si që takoni edhe ju dhe pyesin shpesh se se çfarë është ky ridefinim? A keni përshtypje që ky ridefinimi apo ky nocion i ri, term i ri politik është pak edhe i mjegulluar edhe nga përfaqësuesit tuaj politik? Për shkak se un kam dëgjuar për shembull përfaqësuesit tuaj politik që thonë që ridefinimi i shtetit nënkupton edhe ridefinim në arsim, në shëndetësi, në kulturë, në podium, në fusha tjera që mund të jetë edhe ashtu. Mbrëm dëgjuam një përfaqësues tuaj politik i cili thot që ridefinimi nënkupton që nëse ministri i financave është Maqedonas, atëherë drejtori i drejtorisë për tatim ose thyra të ardhura publike duhet të jetë shqiptar, që nuk nënkupton ridefinim të pozicioneve faktike të shqiptarëve, por nënkupton pozicione personale, sepse ju e dini që ne kemi pasur ministër të financave shqiptar. Ne kemi pasur edhe ministër drejtësie dhe ka ndodhur edhe monstra edhe shumë raste të tjera. Mendoj që këtë konceptin e ridefinimit apo rregullimit të modelit apo rregullimit shtetëror, juridik, kushtetues, nuk e sqaroni apo e sqaroni në mënyrë gjysmake. Pse ndodh kjo dhe e dyta që ka të bëjë me atë Gjenisit që thot. Shqiptarët në këto zgjedhje po dëshmuan se janë më të hapur, janë pro-demokracisë, duke edhe votuar dhe duke ndëshkuar edhe partinë shqiptare në pushtet edhe partinë maqedonase. Megjithatë, koncepti qytetar domosdoshmërisht është i pranueshëm në aspektin e definimit në preambull dhe në kushtetut, ku të gjithë do të jenë të barabartë. Maqedonia është shtet në Ballkan dhe nuk mund të ketë rregullim të shtetit në Ballkan siç është Maqedonia, i cili detyrimisht do t'u plotësoj kërkesat apo të drejtat qytetare. Ky koncept është i mirë që thonë ju, por nuk është i zbatueshëm këtu tek ne sepse duhet të mbyllen një herë për gjithmonë deklarata, nuk e thot ato që shteti duhet të jetë qytetar. Deklarata thot që shteti duhet të jetë i barabartë dhe duhet të arrihet ajo që ndoshta është term i sistemit të kaluar dhe pak eksplorohet, por të arrihet barazia kombëtare. Çfarë nënkupton barazia kombëtare? Që maqedonasit dhe shqiptarët të realizojnë të drejtat e tyre kolektive etnike. Nëse kalon kjo fazë, detyrimisht do të vijë faza tjetër ku qytetarët do të jenë të barabartë në këtë shtet. Jo për të replikuar, por për të sqaruar më tepër për opinionin, sepse programi i Lëvizjes Besa, programi i Aleancës, mendoj i LRPDSH-s, programi edhe i BDI-s u adresohet shqiptarëve si kolektivitet, nuk u adresohet si individ që kanë ku e diun të drejta qytetare ose liri politike për cilat fole. E drejta e gjuhës është e drejt elementare, është e drejt natyrore, me gjitha të në një shtet shumë etnik, si që është Maqedonia, dhe shumë kulturor dhe shumë gjysor, është e drejt kolektive. Po. Nëse mund të sqarim pak më konkret edhe ridefinimit, konceptit. Ridefinimi është një proces i riorganizimit të këtij shteti nga një shtet monoetnik dhe në shumë elemente nacionalist Maqedonas në një shtet të barabart të shqiptarve, maqedonasve dhe të gjithë të tjerve. Dhe kur flasim për pozicionet në qeveri apo në ekzekutiv, edhe kjo është, domethënë mund të darë si një rezultati një marrëveshje. Dhe nënkuptohet që një marrëveshje e tillë mund të jetë edhe ajo që në pozicionet kyçe në sektor të rëndësishëm, siç e përmendët financat dhe ekonomia, se një pozicion i takon Maqedon, domethënë të jetë i komunitetit Maqedonas pozicion tjetër, po aq i rëndësishëm të jetë shqiptar dhe të ketë një kombinim të këtyre pozicioneve. Por
rezultat tjetër i ridefinimit të këtij shteti që bazohet prap në barazit të plotë të shqiptarëve dhe maqedonasëve mund të jetë ajo që edhe po të jetë bartë si një pozicioni ministror maqedonas ai duhet i trajtojë të gjithë qytetarët dhe të kjo të jetë sankcionuar me ligj. Tjetër që është e rëndësishme ridefinimi i sektorëve të caktuar. Ne nuk mund të pranojmë të vazhdojmë të jemi pjesë e qeverisë në cila ndërton që nga fillimi një spital në Shtip, një spital super modern, dhe të njëjtën kohë kemi një qendër klinike me vendim të qeverisë në Tetov, e cila gjendet në kushte mizore. Dhe këtu ridefinimi i sistemit shëndetësor nën kupton edhe kjo mbështetet në të drejtën dhe barabarsinë plot të shqiptarëve. Nëse një euro apo një denar shkon për një komun apo një themi komunitet ku janë shumicë maqedonasit, po aq duhet të shkojë edhe në pjesën e shqiptarëve, mo flasim në arsim. Nuk mund të pranojmë një shtet i cili ende tekstet shkollore, ashtu që nuk ka qenë në fund edhe të sistemit monist, tekstet shkollore i përkthen nga gjua maqedone, kur kemi plot raste të fëmijëve tanë të cilët mësojnë artin muzikor, dhe plot këngë aty janë maqedonase, po bile ka edhe gabimet të tila kur janë edhe me shkronja cirilike. Nën kupton një ridefinim thelbësor i sistemit arsimor ku shqiptarët do të kenë vetë, do të jenë përcaktues të edukimit të fëmijëve të vetë, maqedonasit do të bëjnë për vetë vetën. Prandaj, ridefinimin nën kupton dhe mbështetet mbi premisën e barabarsisë plot kombëtare të shqiptarëve me maqedonasit. Zotër Kasami, ju falemderoj që ishit mysafir në këtë emision, falemderoj profesorin Tahiri dhe kolegun Sulimani që më shoqërua në këtë debat, me ju shikues të nderuar shifemi javën e ardhshme.